Ingam, rektin et letra ve këtu. A mundesh me thonë një grup të letrave që përbjen njën pikat, qikat, krollat? Mundesh me thonë a i grup ose ma thjesht thuj një numër? Një cëllën dhe? Gjashin. O do është me ta vërcu pikën, po qërë, përbëj që trek me pika. Jo, qërë, qërë. Ka me ta bu, s'ka lidhë, ingam. Ka me ta bu që trek me pika. Ka du të shfar tri kiki më halë. Qërë, që ta shkeme po krejt që shë bëj. Një që më sa një për ato. Keme po krejt veç ti marrë që to pika që të tash. Okej, që këto shumë. Oh, shit, po më shasin. Po më shasin. E ka. Okej, mirë. Qërë, nga. Kena me i marrë këto edhe ka kona i arsye që i mërë. Në në cëllat letra i në që to. Qika. Pes, qika e pesu. Qika e pesu. Qika e pesu. Ti asë një unë në me trikën, okej. Okay. Nga ma, ka në jërë sveqë që athaj gjashin? Ja. Mi që këshëri, që treke ku mësu me pika, për që ato me bëj me pika, është një, dë, tre, katër. Edhe i gash 4 pika dhe në më fillim. Edhe qëri, kom i marë edhe 4 prej 4 pikave, kom i rotullu një ka një. Kom i rotullu pikën dhe të linë, që pëshe edhe të edhe kamera pëshe. Pikën zemër, pëshe, pikën plek, pëshe, edhe në fund, është edhe pika diamant. Dhe me thonë, këto 4 pika këna me i rëtullu një ka një, edhe i e ka ishe, dhe me thonë, krej. Që edhe pika diamant. Okej, okay. Qërem, ti e ku që të letra, edhe tash, i kena të rëtullu me pikat. Dhe me thonë, i kena të rëtullu me 1, 2, 3, 4 pikat. Edhe qërem, më nëshë më afru pa, qërem, nëse veç i kërsa zgishta qështë, atër e rëtulluat një pikë, pika fletë. Qërë, edhe njerë kom e bo, kur i kërsas gishta, të rotullohet pika dhe të linë. Nëse i kërsas edhe njerë gishta, rotullohet pika fle, pika zemë. Edhe në fund, nëse i marrë që pishe një, 2, 3, 4, pëshe. Nëse veç i kërsas gishta, të rotullohet edhe pika e fundit. Në me thonë që të rotullohet pika, të shumë interesant, ama të si ka reagon, të si ka reagon se s'lype pika, apo? Të adin që ka lype? Të dy për gjasht. Shtë që je ka ishe. Nga. 4 gjashtë.